Qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Serbisë nuk ka ndryshuar në të mirë për shkak të Shteteve të Bashkuara, por për shkak të Serbisë dhe asaj që ajo ka bërë, tha kryetari i Parlamentit të Serbisë Ivica Dačić. Në një intervistë për radio televizionin e Serbisë, Dačić vuri në dukje se autoritetet serbe duan të vazhdojnë dialogun me Prishtinën dhe çështja e Kosovës të zgjidhet me kompromis, dhe kur u pyet nëse ai friksohet nga lëvizjet e administratës së re të Shteteve të Bashkuara, ai tha se ata nuk kanë asgjë tjetër për të thënë por të na imponojnë se duhet të njohim Kosovën dhe nuk do të bëjmë ne këtë. Çdo administratë që do të vijë, ajo e di që Serbia nuk është më ajo që ka qenë më parë, të këtë frikë nga çdo ftesë nga jashtë dhe ne duhet të pranojmë diçka, ka thënë Ivica Dačić. Ekipi i ri ambasadorit serb në Washington, Marko Djurić, synon të punoj 24 orë në ditë 7 ditë në javë për të përhapur imazhin dhe historinë e Serbisë në mënyrë më pozitive në Shtetet e Bashkuara. Djurić për radio televizionin e Serbisë tha se interesat serbe dhe amerikane mund dhe duhet të mbivendosen në çështje të ndryshme dhe se ne duhet të ndërtojmë një nga shtyllat e stabilitetit dhe përparimit ton nga Shtetet e Bashkuara. Djurić theksoi se ai beson në zbatimin e marrëveshjes së Washingtonit dhe bashkëpunimit të mirë me administratën e re amerikane në gjendje një zgjidhje për Kosovën dhe Metohinë. Ai kujtoi se viti i ardhshëm do të shënohet 140 vjet marrëdhënie diplomatike midis Serbisë dhe Amerikës dhe kjo si shtotaj është një mundësi e jashtëzakonshme për të përmirësuar marrëdhëniet. Duke folur për aktivitetin e favor të kongresmenit shqiptar Elliot Engel, Djurić vuri në dukje se ai humbi zgjedhjet brenda partisë së tij dhe se qëllimi i Serbisë në periudhën e ardhshme do të jetë që Serbia të ketë një Elliot Engel midis kongresistëve, senatorëve dhe politikanëve të shquar amerikan. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump shpërbleu të dërguarin special për dialogun midis Serbisë dhe Kosovës Richard Grenell me medaljen për sigurinë kombëtare. Ambasadori Richard Grenell u shpërblye për kontributin e tij të jashtëzakonshëm i cili mundsoi në shkrimin historik të normalizimit të marrëdhënieve ekonomike midis Serbisë dhe Kosovës. Sipas kësaj marrëveshje, Serbia dhe Kosova kanë rivendosur linjat ajrore dhe hekurudhore, direkte dhe autostradat, projektet kryesore të infrastrukturës të nevojshme për të lehtësuar rritjen ekonomike dhe transportin me kohë për mallra dhe njerëz, tha Trump. Kosova dhe Metohia për një kohë të gjatë është një zonë në nivelin më të lartë të sfidave, rreziqeve dhe kërcënimeve të sigurisë, pavarësisht nëse janë aktivitetet e grupeve kriminale, nacionaliste, fetare, ekstremiste apo të organizuara, tha sot përfaqësuesi i BIA-s Goran Kupun, duke shkruar se Kosova mund të karakterizohet si gjenerator krizash në mjedis të afërt. Gjatë panelit Siguria Kombëtare Serbisë, planet dhe perspektivat në kuadër të konferencës online për sigurinë kombëtare të Serbisë, Kupun tha se sfidat janë imponimi i një zgjedhje të njëanshme mbi statusin e Kosovës dhe Metohisë, mungesa sundimit të ligjit në krahinën jugore, duke rrezikuar sigurinë personale dhe pasurore të serbëve, ekstremizmi etnik, rreziku i veprimtarisë terroriste, krimi organizuar dhe korrupsioni, trafikimi i paligjshëm i drogës dhe armëve. Siç deklaroi ai, ka faktor të shumtë që destabilizimi që mund të ndikojë në situatën e sigurisë në Kosovë, me një nga aspiratat më dëshmëthënëse të Prishtinës që të krijojë një qeveri në veri të Kosovës në mënyrë që të kompletojë qeverinë në të gjithë territorinë. Antari kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës Betim Gjoshi tha se lëvizja vetëvendosje është e gatshëm të harrojë gjithçka që thanë për PDK-n për shkak të qeverisë. Kanë kaluar 10 vjet dhe çdo ditë ata terrorizuan elektoratin e tyre me një fjalor kundër PDK-s dhe shpifën për gjithçka që lidhet me këtë parti. Lista shpifjeve të Albin Kurtit dhe vetëvendosjes është e gjatë, shkroi ai në Facebook. Këtë anë njerëz janë dhe për pak fuqi janë në gjendje të harrojnë gjithçka. Me vjen keq për votuesit e vetëvendosjes për shkak të zhgënjimit të madh që do të përjetojnë, ndërsa harrojnë fjalët e shëmtuara që thanë për PDK-n, kështu që do t'ju harrojnë edhe juve, shtoi ai.
Nën kryetari Lëvizjes Vetëvendosje Besnik Beslimi tha se mbështetja për këtë parti po rritet shumë shpejt, transmeton Gazeta Express. Ai theksoi se Vetëvendosja pret të fitojë më shumë se 55 vende për deputet në zgjedhjet e parakohshme parlamentare në fillim të vitit 2021. Mbështetjen që kemi tani është paksa shqetësuese, pritjet e qytetarëve tani janë kaq të mëdha. Un kam pasur problem me gjunin për një javë sepse nuk e di se si do t'i përgjigjemi pritjeve të qytetarëve, tha ai. Në një intervist online për kryeshlindjet në Kosovë, Peshkopi, Prizren Prishtinës, Don Gjergji theksoi se gjëja më rëndësishme për të ditur rreth kishës katolike. Roma ke në Kosovë është se katoliket kanë jetuar këtu si ti kreshterë që nga kohrat apostolike dhe kishin një kishë katolike latine dhe lindore aty. Si pas ti, aktualisht ka 60.000 katolik në Kosovë, por numri sakt nuk dihet sepse njerëzit vinë e shkojnë. Kur u pyet se kush për mendimin e ti aktualisht është i shtypur në Kosovë, ajo përgjigj se është familja dhe njeriu. Nëse shikojmë atë mbi një bazë kombëtare etnike dhe fetare, unë shoh dhe e di se serbet ndihen më të shtypur, tha Peshkopi Gjergji. Djali i presidentit Aleksandar Vučić Danilo ishte në Kosovë të hetën dhe gjatë vizitës së tij në komunitetet serbe ai shpërndau dhuratat e vitit të ri fëmijëve në emër të presidentit. Në fshatrat Suvo Grlo Banje të komunës së Skënderajt në kopshtin Maja dhe shkollën fillore lokale Vučić shpërndau fëmijëve pakut të vitit të ri dhe ai gjithashtu shpërndau pakun e prilluzhje në kopshtin Car. Konstantin dhe Carica Jelena është shkruar në faqen e kopshtit në Facebook. Danilo Vučić gjithashtu vizitoi familjen Marković në Graçanis dhe udhuroi tre fëmijëve dhuratat e duhura të vitit të ri, njofton familja, raporton portali Kosova Online. Moti sot do të jetë me rreshje shiu dhe me borë në malin e mbrëmje. Temperatura mëngjesit do të jetë nga 1 gjatë ditës deri në 14 gradë Celsius.